Kryetari i Shoqatës së Botuesve Shqiptar Petri Tymeri premton një panajër libri të mbushur me surpriza si asnjëherë më parë për këtë vit, ndërkohë që evenimenti pritet të startojë në Pallatin e Kongreseve nga data 9 deri në 14 nëntor. Edicioni 14 i panajërit të librit do të sjellë në kryeqytet për lexuesin botimet më të fundit nga të gjitha trevat shqiptare, ndërkohë që nuk do të mungojnë performancat artistike, takimet me shkrimtarët dhe studiuesit, debatet e promovimet e librave. Nuk është vendosur se kush do ta çel panajirin, por i ftuar special mësoi të jetë poeti dhe gazetari italian i Corriere della Sera, Sebastiano Grasso, i cili do të paraqitet për publikun shqiptar me një libër poetik që tashmë flet shqip. Në këtë panajir do të marrin pjesë rreth 90 ekspozues, kryesisht janë shtëpi botuese, por ka edhe disa universitete dhe institucione të ndryshme që botojnë libra. Në panelin e këtij viti do të ketë rreth 40 promovime autorësh dhe librash të rinj. Ka mjaft shtëpi botuese që promovimet e libra do i bëjnë të organizuara në grup jo veç e veç. Do ketë shumë befasira nga secila shtëpi botuese, nga autorë të ndryshëm, nga përkthyes të ndryshëm e kështu me radhë. Shqetësues për kryetarin e Shoqatës së Botuesve Shqiptar Petri Tymeraj, mbetet rënja drastike e numrit të botimeve të reja për këtë vit, që në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar është mjaft e ndjeshme. Tymeraj justifikon këtë fenomen me kujdesin e botuesve për të investuar në botimin e librave të rinj, në kohën kur çmimet e të drejtave të autorit janë shtrëngtuar në mbar botën. Tirazhi botimeve është ulur dhe kostoja është shtuar. Gjatë këtij viti kemi një rënje të dukshme të botimit të titujve. Për shembull, deri tani, deri në fund të tetorit nga dhënat që kemi nga Biblioteka Kombëtare, kemi të botuara 965 titull. Pra 2011. Pa llogaritur titull që pra do i propozohen lexuesit në panelin e librit. Që nuk dim sa do jenë, nuk parashikojmë dot, por mund t'ju them që viti 2010 ka patur 2692 tituj. I pyetur mbi polemikat me botuesen Arlinda Dudaj për mos pranimin e kësaj të fundit në panajër siç pretendonte Dudaj, për shkaq që politike pas botimit të librit Kurbani me autorit Diramën, kryetari i Partisë Socialiste, Ymeri nuk ka dashur të komentoj, duke u shprehur se nuk ka arsye tjetër përveç vonesave në aplikim për pjesëmarrje në panajër dhe mos plotësim të kritereve të kërkuara nga botuesja. Nga ana tjetër, botuesja Dudaj konfirmon pjesëmarrjen në panajir. E kontaktuar nga kanali 7, Dudaj pohon përmes një bisede telefonike, zgjidhjen e problemit të tendës, përshton se kjo situatë e krijuar për shkaqe politike dhe veprimet e kryesisë së Shoqatës së Botuesve të Shqipërisë kanë qenë fyese për të.